E krenarie. Jo, çështja e krenarie, egos, që un s'kum dosht kur dikush më thon e ti pe vujsh këtë sen, apo don. Se më psiqik me një farë mënyrë, më prapavi, e ku më vujt këtë pjesë. Boba e më tha, bobën qështu du të me pranun, qatë dhomë, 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 qështu, nëse e pranun, do qështu ka me dashtë. Edhe tre, më zgabov që diku 3-4 ditje largu në telefonin, të largu edhe vajzë, s'ka im kontakt asgja. Edhe, që ka me bo, kur mas 4 dite, po vjen daja saj me një peshkir, me shoqën tem, që e kam sot, tha, ti e djali maj mirë, tha ti pasunin e botës, e gjitha s'ka nevoj, tha për kur gjo. Tha ti krejt kemi pas. Që kjo më dha motiv për mi thy gjitha barierat e mundshme që mu, me një farë mënyrë më vete, që të qenë probleme kogja, edhe për jetën edhe për shkollimin. Një natë prej netve, në pjesën e tret natës, ku thot kriju si Allahu, bini Zotit në sejgjde, se ne jemi ma afër tyre, në pjesën e tret natës. Në qilin ma të afërt, njerëzve zbret Zotit. Edhe ne tre netë me rënd, i kemi kërku Zotit ndim, ndim me na qitë, thojza prej kësaj skatere që shtenë, apo më dhe që kemi pas to mundësi. Edhe, kur u bo pjesa e tret, emocionalisht, edhe atë idenë se nëse e prishi unë e shpinë, me qka me ndrejtë, se i kisha 20 euro thjesht në gjepë për një avë, baba ishke më punë. Edhe unë, qka bona, thash, aty ofër shpisë e prishke dikush me bagerë me ato krejtë maqinerit e prishke shpinë, unë pithom ati, zotni, thash, për t'jap 20 euro, vetëm shoj bagerë shpisë teme. E, tha, e normal, tha, baba ju, tha, mund me mytë mu, qka e të folë, qfar vendimje të dosh me marë? Thash, apë e bëjsh? Apë e bëjsh, thash, apë e preki unë atë farë, aletin me rëdzu, apë më gupëtan. Po me qfar ideje? Me bindjen, ju nuk keshit vend tjetër. 100% bindje që kriju si ka me më gjithë gjithje mu. E kuptaj. 100% bindje që me më pasëllshu me një ndërtes dhe të katë me thonë këtëse, unë e kisha këtësy. Se u konë bindja 100%. Ajo faza ku besimi ka qenë në kulmë. Edhe, më thash, i shkova nanë, thash nona em, përgadit i teshat, thash se pe bini kombi, largoj, thash se pe prishi shpin. Vesh më ka këqyrë valë, tha, a jetu e di që ka jetu bo? Thash nona em, vesh largoj shpin. Tha, a ke thonë ti, tha, u kry këtë pjesë. Se unë jem konë gjithmonë person që e kumë pas pasion fjallën, nëse e kumë thonë jem robru mas saj, e kumë thonë dush me majtë. Nona em, tha, po thush valti, po tha, pa tjetër. I murë teshat e, baba em alas, ka arpi punës. Shpinëve që kanë prej, ka ju donë dysh, u prishë gjatë shka. Kalunë dy ditë, ardhë baba e me ato të shamat, me ato skenat, ku kemë me fletë, unë s'kom mula. Po, ku e bëtë natër? Ku me ndrejtë shpinë, të gjysh i kanë shku. Ta shumë ku me ndrejtë shpinë. Faqë prej, tha ti s'ki prapanis, tha vetën me ushqy, tha i kemë ndrejtë shpi, tha shkë e nishë, e nishë krisë me nësaj pune. Mas dy ditë, po shkoj me fali që ndinë, po binë shpinë në gjumë, po qona në internet, po më shkru një person i pa njofqen. Tha për shëndetje, vëlla, tha e ndjeva me tonë mos rasisht ki nevoj në esen me të ndimo. Unë e ego në krenarim probleme ka me marë dzumë mund dikush. Thash, vëlla, thash, Allah u që përblev nuk ka nevoj për kur zhonë. Kur zhonë, thash, so më nevoj. Kuj kam nevoj, thash, unë ja lypi dikuj që oj maj naltë si ty, maj naltë si unë e krejtë. Ndërsa ju po po këthejna në shpi, po bëj gjumë nëndër për më vjen një za, tha ne ta dërguam ndihme në ty pëse ti nuk e pranove. Personin nuk e një one. Tha ta dërguam ne ty ndihme përse ti nuk e pranove. Ku të shkruajti personi? Në Facebook. Në Facebook. Ku personin nuk e këm njoftë kurëne. Po zgjona prej gjumit, po shkoj pishkoj personit komplet kronologjin e curin e komplet kësaj mesele për e të regoj, dhe personin për i dërgonë 8.000 dhe rinë 10.000 euro. Pa më njofë të iqë mu. Tha pëndi që shto me bo. Ti nuk e kishe frikën se mos po mashtroheje pri dikuj, apo ishe akoma me atë bindjen të ndër dhe me atë zërin e branqëm? Jo, bindjen se tjetër kush e ka qua ata. Unë nuk mi intereson ajo pjesë mo. Unë i kom kërku ati që i ka zamrat ndorë. I kom kërku ati, e ka qua personin, ka dhëm pare, ala pa më njofë të iqë mu. Vjen personin 2, 3, 8, ndrejt që shpia 60.000 euro, me 20 euro. Kjo është qështje e besimit, kjo është mrekulia.
Po ata që i besojnë. Vjene. Gjatë kësaj periude, niset punosh diçka? Nuk kum punu asgjë. Nuk kum punu asgjë, më kënë vesh me studime. Pas asaj, ne njoftojmë njërës tri, zotin jetën tem bjerë shëshni tre, persona shumë besnik që i rinë bes fjales vetë, që i dalin zot fjales vetë. Persona që janë shumë principiel me parime. Dy prej tëne, edhe një dua e një shokit tem në haqë, drastikisht 360 shkollë në dronë, gjithë shka njëtën tem. Më afrohen 70.000 euro investim unë me investu në diqka, ne investojmë ma shumë se aqë, dhe falë asaj, ne për herë të parë, du të apërurojmë tash njënin për agjencioneve ma luksozë në Dubai, Black Eagle Travels Group, pas asaj, do të pasoj biznes i arshëm që është Black Eagle Clean dhe Black Eagle Diamond. E kjo Diamond do të mirët me shqitë blerjen e gurve të qmuar. Ajo Clean është me një maqineri ekstra vagonde që e dim na qysh është gjendja atje, që të mirët me pastrimin e veturave. E kjo është historia e suksesit pa kashëm. Me ulljet ngritjet e saj. Po kur mu dërzu? Pa dyshim këto mesajë janë reflektim. Reflektim për ato që kur zbën me u dërzu. Apëtën, varfëria, si pasuria, janë tëpë në vitë holë. Vazhdimisht ndrojnë rolet. Sot je i ki, nesër s'ki. Apëtën, janë qështë që sprova. Njerëzit punojnë gjithjetën dhe nuk mund të abëj një shpi me këtë shumë ka shtë madhe. Pa dyshim, për njëri do të me... Pa ty të ka qenë që paske pas njerëzit dhe që të kanë dihmu. Unë nuk besoj në fatë. Gjithë shka është të shkruar, për thjesht tje për të vullneti i lirë që ti me e vazhdu. Me e morë, do të gjithë kushe ka momentin atë 5 minutë që në artë që duft me e vepru. Njëtën tonë dhe të vjen një djali mirë, që nuk i dje e fejë me e martu ma kjetë dashur, në moment i mirë vjen një djali mirë edhe ti kërkojsh ma shumë se që ty të takon. E kjo e prish krejtë. Si pas të e? Jo si pas me e. Si pas komplet ligjit avnë që e kërkon një lidje. Se shumica ka ndështu në ato, lypi shumë mezish pa heq. Okej, këtë ligjin unë se pas kam ledzu, unë jam banorë Republikës Kosovës edhe ka një kushtetut Republika kujetoj. Edhe se shvedi, këta e publikisht, nëse këtë dashur, apo e feju me diqka, momentin kër përurohet në Dubaj atje, keni me pas një bilet e 5 ditore pëshim falës. Falem diret, mësu hargjo. Jo, ne sa gjoni kompanija. Falem diret shumë, urojuve që shkojmë varë. Kam të shirë pak të flasë edhe për bashkëshorë të në tënde. Jeni prinder? Po, pa tjetër. Jemi një vajze prinder. Të një vajze, pa që me... Me emrin Asia. Asia, me e të gjatë. Gjatë, u bën pra disa vite që jeni tashme bashkëshorëtën, ajo... Që 13 vite. 13 vite bashkë. Jemi rritur bashkë, po. Ka qenë gjithmonë pranteje edhe me lëvizje, do me thënë është aktualisht edhe në Dubai me ty, apo pjesa tjetër jetojnë... Ajo, do me ka fundi vitit pritë me marë ato, ajo ma shumë është i përkushtuar me vajze, edhe presim se shpeti ajo me u liru në atë pjesa dhe me vajzen, se presim edhe nonën te me marë, ku kime pas ko bakësh, pak na me i kushtu konjo një tjetë dhe me vazhdu. Se shumë i mi konë të angazhu, edhe ajo me vajzen e me punë të shpise, kështu me latë. Ato pa dyshim e kom për krasin kryesore. Mës me pas grun, pa dyshim kom munges të shimit. Mës me pas grun, teshat nuk i kom gati. Mës me pas grun, s'ka kush milan. Mës me pas grun, dhe të shumë, qka e kom ata? Se gruaja veç për ushqim edhe për teshat? Jo, për gjithë shka. Moralisht, ajo më pështet në gjithë shka. Do më të në motiv shtes. Do të të është një farë në ndërgjegje shtes për mu. Do më ma cokat krujt kërune e kom gabim. Dikun mundë me shkel që mundët me qenë gabim, ato e kam kogja për krasë. Oke, dalim se jem krit në 2 minutat e fundit, në rjetët tua sociale, shpesher tua edhe që shkruan, pra e ke një pasion edhe ndaj shkrimit, shkruan edhe mendime tua edhe tua që i edhe këshilu e si mirë për njerëzit që besojnë të shta në raporte personale, edhe i këshilon, edhe të kërkojnë dimë të qëpar doloj natyre. Kushe pëshila dhe merë. Për çka shkruan më tepër? Për çka ke qeftë shkruash? Ma shumë pëllqen t'i shkruj socialis, nonës, prindve, dashuris, ndarjes, trahtis, rima këmbjes, diçka që është duke urënu, e gjitha këto amë të pëllqen. Kuptohë të trajtoj shumë edhe aspektin fetar, sa jo është një mbushje shumë shpirtërore që njerës ja mundëson me hecë për para. Mësë mu dërgju.
Ke goxha qëndrime të cilat i ke ndo edhe publikisht me ata që të ndjekin në raport me këto që the me martesat, me divorcet, me ndej, me tradhtit, për cilën ke një nga qëndrimet më të palëkundshme, me thonë? Në tradhti. Në tradhti. Aty e i... Ka pas raste ku më lëshupe, ku më thonë që mirë është me u shiku krejt e curie e tradhtis, pse ka ardhur aty nëse në mes është një foshnjë, një fmi. Realisht, kur ndodhë qarja, dihet gjitha predispozitat, qojnë që ai fmi me shku në shkatrim. Na i dim sot personat e stradës tonë që nuk ka nevoj me etiketu, se që ka ndodhë me fmit e tëne. Që ka ndodhë, na i dim. Pa vazhdisht profesionit, nuk duhet jenë do mëzdushmërisht nga estrada, por me qenë se janë personaje publike dhe jetë atyre merë për masa më të mda, pra i dim të gjithë. Pse? Sepse dikush nga ata në vetën e vetë e rrit një monstrum e psharak, një monstrum që thënë regula e parime, një monstrum që ka frikë Zotin, e lidhja është e shajtëve, e dashuria është e shajtë, është kulmi i gjithë shkaje, është ajo që mundet me kriju institucionin ma të bukur në shëshni që është familja. Qëka është të ndodhësët? A për dim, sa fmi e ndohinë për shpite vetët që i kanë si hotel, në dilë kërkush nuk e din asë nona, asë baba, ku për shkon këj fmi? Qëka është qëlim janë me pas fmija sukses? Qëka është qëlim janë? Sa vajzat, kemi pas një artikull të fundit, sa vajzat kohë të fundit kanë dalë, po folim kësho, kanë dalë me problemet shtatë zanis. Persona 17 vjeqarë, vajzat, pëse e ka që në bramet maturës, e ka që në për ato që bëjnë pushime, në deti ose me shëshni. Një në shkatru fëmija e ka.